Rikthemi në transportim të drejt për drejt pas një shkëputje publicitare të pa programuar, misi dashur, por ishte e detyruar për të dhënë kohë pikërisht deputetit në fjalë, të bashkoj me panelin tonë, ishte një intervjist e konfirmuar nga i, por janë mësuar deputetet gënjën, ashtu bën edhe në këtë mëngjes, ndoshta pasi ka fjetur, ka kuptuar gomarlikun dhe përmasën e idiotësis që ka bërë, me gjitha të do të vazhdojmë pikrish duke folur për këtë tema me një tjetër deputet, me një tjetër përfajsues të sinjetës zonë, është përfajsues i partizit demokratike, zote Luan Baci, gjithashtu deputet, mirë mëgjes, zote Baci, mirë se erdhet. Më më gjesi, për më njësë, falenderit për tesën. Për shëndetje knajtë si që u kemi edhe gëzuar fesa do të bache. Gjithashtu gëzuar gjithë. Atere, sigurisht që jeni surprizuar si shumë kolegë tuaj të kuvëndit, kur keni parë mesajin e kolegu tuaj një foto e flamurit shqiptar, bashka një me foton e diktator. Cilë ka që impresioni i parë pas i patë këtë mesaj? Ma dhe isha ndër të parë që e pashë dhe reagova me njëherë se nuk nuk u ndjeva mirë sinqerisht, por i surprizuar i surprizuar nuk isha, absolutisht për arsye se ë shpesh herë shumë deputet të Socialiste e, shprehin nostalgji të kësaj natyre. E, dhe po ti vesh re thjesht për e, maksimizimin e votës së tyre, duke ditur që ka akoma e, një pjesë njerëzish qytetarësh të ndryshëm që ndoshta nga niveli ullët i jetesës që tashmë kanë nga problematikat e shumët atë jetës që kanë dhe shfaqin nostalgji edhe për atë kose gjatë të tëtë të viteve e ka quar nivelin e jetesë dhe të varfërisë qeveri e ramës më poshtë edhe nga vitet në të djetë. Shukje, nuk, nuk e mora mbendo një surprizim të maf reagimin e bujarit aty ndoshta, ndoshta edhe një farë e provokimi, por provokimi me humor. Bujarin në fakt unë e njofë dhe është është nga ta deputetët që ka humor e përdor humorin. Por një humor i t'ilë, është një humor i hilu. Shumë humorista nga lushnja, nga, Koreshi, Bujar Qela, tani më. Jo, Saimiri nuk mund të krahasohet me Bujarin, ka Saimiri është një tjetër prerje. <laughs> por humor po flasim, jo për nostalgië. E, dhe e, kështu që provokimi që bënde ishte e vërteti turpshë dhe ta quaja, që të hedhësh flamurin shqiptar me foton e Enver Hoxhës në ditën e 28 nëntorit, është e pajma gjinushme edhe për një qytetar të thjeshtë të zakonshëm, jo për një deputet të parlamentit, exactly. për një deputet që ka, e, nuk është as deputet i ri, është deputet të ka për herë të dytë apo për herë të tretë, ndoshta. Mandatit dytë dhe antari Komisionit të Sigurizë. Pikërisht. Por, zoti, në... zoti Bacim, leo në një ndërhyrje pikërisht të ka jo që e, i gjithë publiku në fakt ka gjukuar si një problematik të vazhduar që ka kulmuar me gjestin që mund tjetë naiv apo me shaka, por uh, është i lishëm, fatke në kam përshtypjë në vëndë që kam provuar, diktaturën nuk leojnë asë shakat, pikrisht për dramat dhe të pabërat e diktaturave të zakonisht. A ka, si pas jush, një politik për të relativizuar krimet e komunizmin, a ka një politik për të normalizuar diktaturën komuniste në Shqipëri dhe mbitë gjitha për të avancuar një agent politiket të saj? duke filluar që nga komunizmi sure. kishte më shumë të mira se të qia e zonjës Lulita Bozo. Dhe mira deklarat atyra. atë tjera. Atë isha duke thënë, po të vëshërej e thash dhe pak më parë, e ka në qëllim dhe dhe të maksimilizimin e votës për të marrë shdoloj vote dhe janë të gatshëm të thonë edhe ato që ndoshta vetë nuk i besojnë, se janë të pa të pa i dhe mundohen mundohen që edhe këtë pjesë ta ta kapin, ta ta arrin, mos ta lënë që tu iki <coughs> dhe vazhdojnë me <coughs> më falni. Ju lutem. Dhe vazhdojnë me në të njëjtën mënyrë sjellje të tyre. ë është ofenduese më shumë do t'i quaja unë për pjesën e të përsekutuarve. Pra të pjesë që vërtet pavarësi se unë jam i mendimit dhe i desh që sistemi 50-djeqari i diktatorit Hoxha ka qenë një persekutim total i shokërisë shqiptare, ka qenë një degradim total i shokërisë shqiptare, kanë qenë të gjithë të persekutuar, por kjo pjesë, pjesëa që kanë qenë, që ka qenë në burg, pjesëa që kanë qenë të internuar, janë vërtet... Po? Janë vërtet të persekutuar dhe nuk mundet që ta Ta, ta ta pranojnë një provokim të tillë. Uh, problemin që doja të ngria mua nuk më shqetësoi dje uh, thjesht uh, provokimi i njërit nga deputetëve, qoftë dhe me humora, me shaka, qoftë edhe nga që ishte data 28 dhe ndoshta ka dal, ka pirë ndonjë gotë dhe nuk ka ditur se çka bër. Dhe kanë dhe ka thënë ishte... Dhe për të vërtetën do thoni ju se çfarë ka uh, bërë nxjer bardhaku. <laughs> nxjer <në zirë> bardhaku. <laughs> Po pra, shqecim unë pash në ditën e djeshme mos reagimin e kolegëve të ti. Ma dje jo vetëm mos reagimin e kolegëve të ti, por përpjekjet që ata bën për ta banalizuar të veprim, duke shkruajtur të, të grupi Whatsappit që deputetit Bujar Qela i ka humbur telefoni. Këni fjallë për deputetet për pot, socialist, besoj, apo edhe demokratët. po, po për deputetet socialistë në vjen kejtë, deputetet demokratë reaguan një zëri në kohë, do me dhanë, në zbet fjalë fare okay. ajo pun, por për deputet socialist që munduan që të fsheh një veprimin e ti, munduan që të ta përlignin si një pakujdesi e ti, ka humbur telefoni dhe dikush e përdor dheri sa kompanjat bëj blokimin e ti, mos përgjigni dhe pastaj të... Pra një një justifikim banal, fëminor, i pa Dhe kjo është një gabim akoma mi madh, një faj akoma mi madh i kolegve të ti. Pra, është një miratim që ata i bën heshtje, ndo është ta me njëri tjetëri absolutisht edhe kanë bërë humor dhe mirë ke bërë, por nga nga tjetëri janë munduar të gjenë edhe një rrugë zbutje të këti gomarlëku e kjuajtët pak më parë dhe pranoj plotësisht dhe vazhduan edhe më tej që mos të mos të distancohen nga ky veprim, që në fakt ata duhet të distancoheshin, uh, duhet të distancoheshin më një herë, madje madje unë mendoj që për një deputet, më vjen keq që duhet ta them, dhe një deputet të Komisionit Siguris duhet të mblidhen e të marrin mas në e deputetit. A të doja të pjese, përveç reagimeve në Whatsapp apo në rjetët sociale, a është të lejushme që një përfajtsuas e popullit, një përfajtsuas e një pjesë e letemi të elektoratit dhe një pjesë e kësaj e këti elektorati mund tjene dhe të persekutuar politik. A i lejohet a ti qofte dhe metalje apo qofte dhe patalje në një farmë nëre të, të luaj me dhimbjen e, e një pjesët madhe të përbuzun, po për tem gjithë shqiptarëve cilët kanë përjetuar një regjim gjakatar të shojnë edhe një herë figurën e hoqës. A nuk është një riza konshëm, a mund dhe duhet të përbalet a me një përjetësi pas këtive primi që ka bërë, apo duhet të alëm dhe këtë herë të kaloj si dhe herët e tjera? Absolutisht, unë mendoj se kjo duhet betë si të jetë si shkak që parlamenti, deputetet, forcat politike duhet të ndërmarin nisma për të ndryshuar dhe për të vendosur ligje për të dënuar, për të dënuar e, simbolet e komunizmit. Pra, në kjo se do të kishte një ligjë që simbolet e komunizmit të ishin të dënueshme, mendoj se nuk do të ishte ka i pak ujdeshëm, apo të nabënd të humor një deputet e, i Parti Socialiste, dhe i shokjeruar dhe me humorin e deputetve të tjerë për sërit Parti Socialiste, se i paska humbur telefonin e ndaj mosu mërzitni, se kjo pun do të regulojtë absolutisht për atë pjesë ju përmëndët pak më parë dhe unë e përmënda më lartë pjesa e persekutuarve, atyre që kanë vuajtu në burgjet e komunizmit, në internime, është edhimshme, është shumë ofenduse dhe do të kjoja të pa falshme, të pa tolerushme, por A për të, të, të gjithë popullë shqiptar është një është një rast i pa precedent. Për këtë, mendoj se duhet me pa tjetër që të rishikohet dhe të vendoset në ligjë. Dënimi i simboleve të komunizmit, mos përdorimi i tyre, komunizmi është një loj si dhe nazizmi. Ashtu si që ka ligjë në Gjermani për simbolet naziste, ashtu duhet kishtë e ligjë Absolut, dhe në Shqipëri. është kërkuar në fakt nga komunizm. opinioni publika edhe më herët. Me gjithatë, Kam një pytet fundit të zotit Baci, pikrisht për këto qështet të relativizimit dhe qasin që partit politike duhet të kenë. Si pas ju, si pas asaj që patë ditën e djeshme, ka disa ditë që përflitet për grupimet e ndryshme në partin demokratike, se qëfar i bën të djath të palët, a, a duhet bashkohen me foltore, në talimor konservatore të berishës edhe element tjerë demokratika. Patë element në... A radhen dhe deputetve të partiz demokratike e, që letemi ishin tolerant të, të pandeshëm dhe i këti fenomeni, apo vutër e të kundër kjo ishte një pik përbashkuese për gjithë ju? Absolutisht po pik përbashkuese, pa, pa e ku kjo fare. E, unë mendoj si edhe në radhë dhe deputetve të partiz socialiste duhet ketë dhe ka të tilë deputet që nuk dakortohen me veprimin e një deputetit të tyre, pavarësi se shprejhja publikisht e kanë të vështirë për të bërë, se duke si kur lanëshojnë kolegun e vetë, gje që duhe i bërë në fakt, dhe mendoj se po kjo foltoria e doktor Berishës është ajo pjesa konservatore për partinë demokratike, që partia demokratike duhet të rrithemelohet ashtu si që ka thënë doktor Berisha, të rithemelohet e, në kuvëndin e datës 11 djetëtor dhe të rishikoj i shumë këndrimet e, saj edhe në vazhdimësi edhe për këtë problem që disku, diskutojmë për dekomunistizimin e shokjeris, për dënimin e simboleve të komunizmit, e, për shkëputje një herë mirë nga e kaluara komuniste, për arsuje se, si shikojmë, kemi akoma, do me thënë, nostalgjik në radhët e parlamentit dhe bere me mund pastaj në radhët e kryetarëve. Nostalgjin mund të ambajnë për vete, por është të turpshme që të urohet një dit ka që shend me figurën e është një fyërje që në ashtë bërë në të gjithve. Ne reaguam, ndoshta duhet të reagojnë në këtë rast edhe kolegët e tjerë deputet konkretisht, por edhe zjedhë se të pse jo dhe organizatat letemi të përndjekurve. Do i basi, jo për të i bashkë ju falenderojnë për kohë në këtë mëngjes. Falem Gjithashtu dhe, dhe unë i falenderojnë për, për